strukturat e emergjencave civile në gjithë rajonin e qarkut Beratit, me në krye prefektin, batalioni reagimit shpejt dhe shërbimet e policisë dhe të emergjencave civile kanë dhënë kontributin maksimal në njësinë e kohës rekord, duke larguar 65 familje në urën vajgurore. Prezenca e ujit ka qenë edhe në komunën e Otllakut, edhe në komunën Poshnje, por reagimi është bërë shumë i shpejt. Mu me vjen mirë që sot gjithë strukturat janë duke bërë pastrimin për herë të parë të banesave private me shërbime zjarfikse që nuk është bërë asnjëherë në fatkeqësi të tilla. Pra do të thotë që emergjencat kanë ndërhyrë në të gjitha proceset që nga parandalimi i emergjencës ekstreme, dhënja e ndihmave ushqimore dhe të mjeteve më të domosdoshme për të jetuar, si dhe pastrimi i shtëpive nga strukturat shtetërore. Kjo është një risi në reagimin e strukturave shtetërore në rast emergjence. Ne jemi krenar që kemi vënë në provë me sukses të gjitha strukturat, dhe të gjitha strukturat janë përgjigjur në kohë detyrave të tyre, ndërkohë që sot është dita për të përsëritur, se si pas parashikimeve pritet një shfrimi dytë i tërbuar i motit, prandaj ju bëj thirrje të gjithëve që të bashkëpunojnë ngushtë me strukturat e emergjencave civile, me policinë e shtetit, me të gjithë të përfshirët në këtë proces, në mënyrë që të mos kemi asnjë ngurrim për të evakuar në rast paralajmërimi, dhe të mund të vazhdojmë, ta përballojmë dhe ta përmbyllim këtë situatë dramatike kështu siç kemi ecur deri tani. Nga ana tjetër, jam shumë i kënaqur që mbasi të përfundojmë përballimin e kësaj situate, këtu në urën vajgurore do të fillojë një investim i rëndësishëm që përbën praktikisht për urën vajgurore një investim të barabartë me çka është investuar 20 vjet mbledhura së bashku.